Indeksi i kapitalit njerëzor është indikatori më i ri i Bankës Botërore për të matur produktivitetin e gjeneratës së re të punëtorëve, bazuar në vetëm dy kritere: shkallën e shëndetit dhe atë të arsimit. Të dhënat janë pjesë e raportit botëror të zhvillimit 2019, që mban titullin Ndryshimi i natyrës së punës. Indeksi për Shqipërinë fiksohet në 0.62 pikë, duke renditur në vendin e 56 në botë, ndër 157 ekonomi të globit. Pikëzimi maksimal fiksohet në 1 dhe tregon se shoqëria ka marrë maksimumin e potencialit nga shkollimi dhe shëndetësia. Në këtë drejtim, Shqipëria është vendi i dytë me performancën më të mirë në rajon, duke u renditur pas Serbisë që renditet e 27-a në botë. Të dhënat e Bankës Botërore përkthehen në një të ardhme me më shumë ngjyra për shqiptarët dhe Shqipërinë, pasi sinjalizojnë një potencial më të madh për të shfrytzuar. Rrjedhoje investimit të tanishëm në dy drejtime të kyçe, shëndetin dhe arsimin, janë këto dy shtyllat kryesore që, sipas Bankës Botërore, ndërtojnë kapitalin njerëzor.